Mirë, do të kemë zonjën Edit Hargji në Skype, antar kryesisë Partisë Demokratike. Zonja Hargji, shumë kënaqësi që ju kam në këtë bashkëbisedim. Kënaqësi edhe për mua, faleminderit shumë Rila. Në fakt, duhet të them një të vërtetë, ke qenë në studio dhe ke thënë surprizat forta do të vinë. Dhe mua më janë dukur ndoshta edhe pak kështu entuziaste, më shumë dhe emocionale dhe dëshire mirë se sa fakt. Por në fakt sot një prej tyre doli në fakt, sepse zoti Berisha u revokua masa e sigurisë ndaj tij. Si e shihni një opinion për atë që ka ndodhur sot, vendimin e sotëm të gjykatës? E nderuar zonja Milori, ju falenderoj për ftesën rreth parë. Arsyeja pse unë i kam thënë këto të vërteta në studion tuaj përpara disa javësh është e lidhur me faktin se isha e sigurt në atë çfarë do të sillte epoka Trump dhe fitoria e Donald Trump, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në të gjithë botën. Dhe ja ku ishim me efektet rokat të saj edhe në Shqipëri. Mendoj që kjo e sotshmja është pikrisht pjesë e vazhdës lëvizjeve tektonike që ka sjell periudha Trump apo fitoria e Donald Trump si presidenti 47 i Amerikës në të gjithë botën. Ndje kemi pasur, ka pasur ngjarje interesante dhe ditët e mëparshme në rang global, ka pasur një marrëveshje midis Izraelit dhe Hezbollah për armë pushim, pritet një plan paqe midis Ukrainës dhe Rusisë, pritet në zhvillime të tjera me interes të veçantë në vendet të tjera të botës. Ashtu si edhe kemi parë tashmë shpalosjen e palëve politike në Gjermani në zgjedhjet e ardhshme të shumë pritura dhe me siguri një fitore të CDU-s, më falni, Partisë Kristian Demokrate, si motrës Partisë Demokratike në PP. Zhvillimi i sotshëm ishte një zhvillim, për mua ishte i pritur, sepse unë mendoja që do të ishte gjykata kushtetuese që do ta kishte bërë këtë gjë përpara disa ditësh, por gjykata kushtetuese vazhdoi në antikushtetueshmërinë e saj, pavarësisht që u përpolit me fjalët dhe me interpretimin e asaj e vendimit të saj, siç e pamë edhe nga deklarata që bëri kryetaria e gjykatës kushtetuese më njëherë mbas atij vendimi, dhe një deklaratë mbas dy ditësh në lidhje me atë çfarë do të pasonte në datën 27 dhjetor, meqense u krijua kakofoni e madhe në lidhje me vendimin. Faktikisht vendimi i sotshëm i gjyqtares Davidi, të cilën unë e përgëzoj, është një vendim i cili është marrë më njëherë mbas vendimit të gjykatës kushtetuese, dhe pse jo, gjyqtarja Davidi, si çdo gjyqtar tjetër me integritet, ka gjykuar që faktet ishin ato, që ka pasur antikushtetueshmëri në rastin e vendimit për arrest shtëpiak të zotit Berisha, arrest politik ky tashmë. Dhe për këtë arsye ajo ka vendosur lirimin e zotit Berisha. Për ne është një fitore e madhe, sepse lideri kthehet në shtëpinë e tij. Jemi vetëm disa muaj përpara zgjedhjeve dhe Partisë Demokratike i ka munguar gjithë këto muaj, 11 muaj, lideri i saj. Është gjë tjetër kur je brenda në seli dhe drejton partinë nga brenda selisë dhe takohesh me demokratët në mënyrë të përditshme, dhe është gjë tjetër kur je i mbyllur në një arrest shtëpiak me disa akuza shumë të rënda, pavarësisht se janë të padrejta, mbi kurisë, dhe nuk arrin dot që të bësh, kuptohet, atë detyrë që të kanë ngarkuar ata qindra mijëra demokratë.